Kryeministri i Mbretërisë së Bashkuar Rishi Sunak ka njoftuar të mërkurën mbajtjen më katër korrik të zgjedhjeve të parakohshme. Deklaratën Sunak e bëri në një konferencë jashtë selisë qeveritare në Downing Street pas një diskutimi me anëtarët e kabinetit të tij. Tani çështja që shtrohet për qytetarët tanë është se kujt duhet i besojnë, tha ai. Tani është momenti që britanikët të zgjedhin të ardhmen e tyre, të vendosin nëse duan të ndërtojnë diçka mbi progresin që ne kemi arritur, apo të rezikojnë të kthehen në pikën zero me asnjë plan dhe asnjë siguri. Më herët gjatë ditës fola me mbretin për të kërkuar shkrirjen e parlamentit. Ai e pranoi këtë kërkesë dhe ne do të kemi zgjedhje të përgjithshme më 4 korrik. Sunaku shprek krenar për atë që qeveria e tij ka arritur përfshirë në sistemin kombëtar të shëndetësisë dhe NATO të arsimit. Njoftimi për zgjedhjet erdhi pas një seri spekulimesh që rrodhën më herët gjatë ditës nga anëtarët e parlamentit britanik. Po të mërkurën paradite, ministri i jashtëm David Cameron reduktoi vizitën e tij në Shqipëri për shkak të debatit qeveritar, ndërsa sekretari i mbrojtjes Grant Shapps shtyu një vizitë zyrtare.